Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, një hën entuziast kthehet për të qenë bashkë me ju në momente sportive. Jemi me dy kampion shqiptar. Njëri vjen nga basketbolli, ti je basketbollist besoj. Po, unë jam. Dhe një vjen nga futbolli. Shima dhe Abaza, dashurmi, kampion të këtij viti në Anderlecht. Sa po kthehesh nga Belgjika? Viza mjekësore. Po. Çfarë të bëri për shtypje atje? Asgjë, kushtet. Qishin? Qishin pak a shumë si këtu. A baza e dashurmi që kemi shijuar gjatë këtij viti, do shijojmë pavarësisht se do ikin në Belgjik, sepse kemi shpresë dhe dëshirën që mund të jetë në ekipin tonë kombëtar, dhe Shima i cili vjen me kupën e Tiranës. Tiranë. Të kampionatit. Po. I sati është ky Shima? I Tiranës është 20-ti. Jubile, domethënë kemi. I imi personal është 11-ti në karrierë, i 8-ti me Tiranën. Ka jetë për te i futbolit. Dhe mos akuzoni pastaj që merremi vetëm me goca simpatike, kemi edhe Çuna Kinga në proces. Një njeri është bërë xhelos sot. Cili është ai xhelozi që është bërë sot? Sinqeramente. Zbesoj të jetë Jemini, a? Jemini është bërë xhelos, do dha ai të jetë këtu. Njeriu fashion. Ja një plan parë për Jeminin. Shpjegim për pantallonat Sinemati, se pantallona me pika në Shqipëri s'kisha parë. Una defasoj ke pika. I thash dhe Lencit, kjo lloj pantallone mund të quhet britma e fundit të modës. Bo. Ka zëra në qytet që Jemini po merr garderobën e vllajt se i mbaron pantallonat. Ke ka rritëm djashtë, jo vetëm pantallonat, merr edhe trëndafilat. Dashur miq, kemi një tënë për mos ta humbur. Tani me shpejtësi çuna të zënë vend dhe ne nisim me prezantime të tjera. Kemi një mikesh speciale e cila vjen. Pse, do thoni ju? Mbas Eurovisionit nuk mund të mungonte Marcela Çibukaj. Ku lidhet sporti me Eurovisionin? Sa dhe një lloj sporti ishte, competition. Po faktikisht u bën një tifozlik kaq i fuqishëm sa mua më duk sikur ishte aq po aq edhe i madh sa është për futbollin. Unë personalisht e ndoj që të paktën natën e parë të gjysmëfinales ku prezantohej Eugen Bushpepa me të gjithë kolegë punë muzikan në studio me të gjitha të amplifikuar dhe volumet dhe kështu dhe më duk vetë aq shumë sa por Rosita Patatine pastaj se nuk mund të Cila këngë të pëlqeu më shumë veç Eugenit tek patjetër? Cila këngë pëlqeu në Eurovision? Kishe disa, mua në Çekoslovakia më bëri kurioze, sepse ishe shumë e freskët, shumë moderne, një funky e bukur, e lezeqme, por që me shpirt dhe edhe jo me hatër, absolutisht jo, po teknikisht, profesionalisht kam qenë me Eugen Bushpepën, nga fillimi deri në fund. Ishte nivelli lartë. I jashtë zakonshëm, është unik. Në e ti doj krenari e këtë vit. Është absolut. Ok, dashur miq, dhe të e kuptoni pasaj se ku lidhet sporti, Origzin, ty kush pëlqeu nga këto këngë të Eurovisionit? Se ke ndjekur, ke ndjekur. Unë thënë drejtën, bishë për Eugenin, sepse kam dhe njofje, ka qemi qënë dhe bashkë këtu, në mision bashkë. Jo, them, kur pyëse kam gjithmonë përveç ati. Do jetë për Marcelën vitën tjetër. Vitën tjetër për Marcelën, jemi gjithë. Me gjitha të do të pyësja Marcelën, dhe më thënë që disa këngë duken si të forta, si të rënda, disa këngë duken të leta, të ashtisht. Ka rënë kjo kufiri të barjera këngëve? Po, kanë ndryshuar shumë se nga Eurovisioni kanë dalë grupe si ABBA, kanë kënduar këngëtare si Celine Dion, ne nuk kemi qenë fort ndjenjë në ato vite, po. Kanë ndryshuar shumë stili muzikës, më duket sikur Eurovisioni synon për këngë sa më shumë ritmike dhe me zhurëm, dhe vetë kënga fituesja e konfirmoi këtë fakt, pavarësisht se unë nuk kisha absolutisht qefa të këngë. E rëndësishme që ne kemi preteksin futbollin dashur miq, por ashtu siç na pëlqen gjërat e bukura, na pëlqen dhe muzika e bukur. Rikthehet, jo, ajo vjen për herë të parë, tifozë Partizanit me buzëqeshjen që i shkaktoi kjo javë, Jonida Tusha. Përshëndetja. Ç'është kjo buzëqeshje pa pritur që erdhi këtu tifozët e Partizanit? Sepse kemi pas 5 humbje, edhe kjo fitoria na gëzoi shumë. Përveç faktit se më erdhi shumë keq për vllaznin, për një ekip me traditë, për një ekip të tillë të humbi, edhe gjithsesi do e shohim në javët në vijim, por që kanë ngel edhe 2 javë për kampionatin, ama do isha e lumtur që për Partizanin jam te për e lumtur, ama për vllaznin gjithsesi do ta doja që mos binte nga kategoria. Vetëm për faktin se është një ekip me traditë dhe është një ekip që fanella ati ka shumë e mërë dhe rëndon shumë në Superligën tonë. Ke vetë një pike dobet e kësa jave, do vetë në ty ku është plaga e javës, e qove vetë dorën. Zotria vjen nga Shkodra, Fatlum Nurja, Antarek që i bashkjak, zëgonisht Zotin Nurja ne therasim gjithmonë në ditë halës për vllaznin. Do më thënë, nuk është ky motivi apo arsyja, po kjo është me të vërtet një ditë e keqe për futbolin Shkodra. Është vërtet, Pa bëjmë asociacion me Eurosongën. Për vazhdim do të kishte pas vend një muzikë dhome, si thosh, një kuartet harqesh ku
gjys muzik for neighbor sepse matematikisht themi nuk është mbyllur, megjithatë nuk mjafton dëshira e tifozave, qoftë Partizanit, qoftë të tjerë, përderisa sistemi ka vendosur që Vllaznia të dalë në kategoritë të parë. Sistemi ka vendosur. Po. Me sa duket u ngrofën motorët. U futëm ke sistemi, por prisni pak. Ju kujtohet vjet kur diskutohet që thashë problemi nuk është as menaxhim, as financim, as skem futbollit, as trajneri, as mënyra se si losin ekipe, si rreshtohen. Sistemi është problemi. Para do javësh kishim në studio presidentin e Kuksit, zotin Gjitsi, edhe një lojtaren e Shkodrës, e femrave të Vllaznisë, e cila po mori atë certifikatën për trajneres, kujtohet emri tani. Po. Dhe e pyetëm zotin Gjitsi, besoj sinematin mban mend, çfarë i the djemve në pushim ndeshjes? Vetëm tre fjalë tha. Dhe vajza sportiste shumë inteligjente tha, Vllaznisë në këtë moment i mungon dikush që ty në dhomat e veshit dhe i thot tre fjalë. Është e rëndësishme dhe kjo mungesa e patjetër. Një kokë vetëm e presidencës se natyrisht bashkia sado mund të bëjë është e vështirë që ta ketë totalisht vëmendje tek futbolli. Sikur ti mungohet ishte gjysma të keqes, çeshja është kur thonë ata tre fjalë gabim. Është pjesa tjetër pastaj. Zoti Nuria do jetë me ne gjatë gjithë kohës. Sinemati dhe Redi Jupi, replikat e para për ndeshjen. Erëzoi sistemi, thot zoti Nuria. Kur thot zoti Nuria është sistemi matematikisht ka akoma nuk duhet jemi ogurizit, lutem. Do të thënë, nuk i dihet sa. Sistemi vendosi kam përshtypjen që brenda kësaj sistemit ka çdo gabim i Vllaznisë vet. Vllaznia është porulur, i ka shërbyer sistemit. Ktu kemi pasur dhe zonjën Voltana në emision. Po. Ishte shumë krenare që do bënte zgjedhjen për zotin Duka dhe për sistemin. Kishin dhe vota tjera biles, dhe Vllaznia shumë vota, edhe votoj fat në vetë. Dhe dhe thoja që kjo pjesa e sistemi duhet shpjegu më thellë. Në qofë se Vllaznia bije poshtë, tregon që kjo sistem lufton historinë. Në qofë se ka sisteme që nderojnë historinë, sistemi jonë lufton historinë. Ka rënë Partizani, ra Dinamo, ka rënë Tirana, bije Vllaznia, vitin tjetër dhe me luftën që po bëhet me flamurtarin, të bije dhe flamurtarin dhe pasë presohet misioni komplet, të gjithë ekipe me lavdi historike, bjen shposht, të rëgon që lavdia nuk është me e klubeve, po lavdia ka shkun pushtet. Êshtë vetëm lavdia tyre që janë sipër. Jupi? Në fakt, situata është qike komplikuar, sepse në që se duham të hymë në konjunktura thell-thell, Vllaznia në base ka qenë dhe base favorizuar, po themi, të paktën në këshu përflitet, po themi në këto konjunktura të futbolit, por është shumë e komplikuar se kaq. Vllaznia ka pasur dhe problemet e veta. Sepse mua më është dukur se dëgjojmë të flasim që mbase ka qenë Kamza ekipi i dizenjuar për të dalë, domethënë, por kanë treguar shumë teknikisht, kanë bërë shumë në fush dhe kanë luftuar mbase edhe kundra disa konjunktura për të qenë në kategori. Mbase Vllaznia, kjo mbështetje që ka pasur për sistemin, mbase ka squllur pak, po themi, për mos pasur agresivitetin e dur për qëndruar në kategori. Megjithatë, është e dhimbshme anësh, dhe kjo nuk është, po themi, ajo solidariteti falso në kështu raste, po është e dhimbshme dhe në këto javë është shumë e vështirë të do të thon ta komentosh teknikisht skuadrën, sepse të gjithë njerëzit që unë nuk e diskutoj që mbas edhe ti dhe Gzimi dhe të gjithë njerëzit që shikojnë teknikisht ndeshjen, përfshihen, po themi, në vuajtjen dhe në atë se çfarë psojnë, sidomos ekipet e mëdha. Ore, kur bie kategoria, po themi, dhimbje e madhe është për çdo ekip, po kur sa më e madhe është tradita, sa më e madhe është historia, aq më e madhe është edhe ajo që bie dhe i dhëm Shkodranëve, po na nuk është nuk është se bie vetëm Vllaznia, po bie edhe ndeshjet e mia që kam luajtur kundër Vllaznisë, po bie edhe ndeshjet e Tiranës që kanë qenë atje, bie pak nga gjithë secili nga neve. Në 100 vjet histori, me cilën nuk është vetëm historia e Vllaznisë, është historia edhe e tjerëve, e lidhur me në ndeshje me Vllazninë, sepse është interes i masës. Me zemër që mos të ndodhte, se do ishte një gjë e tmerrshme, por Charles Paska në futbollin si jeta dashurmiq, i ka brenda të gjitha gëzimet dhe hidhërimet. Ju marr leje sot ta nisim me një moment gëzimi. Kemi bërë një super kronik për çunin ton që do na iki në, ore, po çu ku gjetë gjithë këtë fuqi më burr? Ç'është ky sprint që ke? Çfarë këto karakteristika tuat që Vjen vetë tiu, kështu që prasysh. Vjen vetë tiu. Pas kundërshtarit, vjen e fuqia. Kronika e bazës të shërmit që nisim pak dyshe pastaj këtu me diskutime edhe për hallet e tjera.
Në 9 shtator të 2017-ës nisi gjithçka për Kristal Abazan dhe luftëtarin e këtij sezoni. Në atë ndeshje të fillimit të kampionatit luftëtari u mund 2-1 nga Teuta dhe golin e vetëm e shënoi Abazaj, ishte i pari i këtij sezoni. Pak e mendonin atë ditë atë që dhuron ky sezon si për lojtarin ashtu edhe për klubin. Por ja që surprizat në sport janë të pranishme dhe për këtë futbolli është i bukur. I lindur në Tropoj dhe i rritur me të rinjtë Dinamos dhe të Partizanit, kontratën e parë si profesionist Abazaj e ka me Elbasanin. Aty pati meritën luftëtari që arriti ta dalloj dhe ta marrë një lojtar me shumë të ardhme. Ky është sezoni i shpërthimit. Ardhja e Likës në Gjirokastër, por edhe një skuadër sulmuese e bëri që cilësitë e futbollistit të dalin në pa. Së bashku me Bregun, Rocën, Shkurtën janë një dhimbje koke për çdo mbrojtje kundërshtare. Abazaj këtë vit ka shënuar në çdo lloj mënyre, përveç se me kokë. Por pika e tij më e fortë është vertikalizimi, shfrytëzimi i hapësirave dhe padyshim shpejtësia, veti të cilat i kemi parë çdo javë në Gjirokastër. Golat vinë me radhë dhe fare mirë mund të themi se viktima e preferuar këtë vit ka qenë Partizani me atë gol të jashtëzakonshëm në fitoren 5-0. Por nuk ka qenë më pak, as me Laçin dhe Skënderbeun. Madje korçarët e kanë psuar nga Abazaj vetëm pak ditë pasi ai firmosi një parakontratë që do ta çonte në Korç sezonin tjetër. Por ajo ishte vetëm trampolina për të bërë më pas lëvizjen e madhe. Në muajin prill, Anderlecht zyrtarizoi marrëveshjen për të marrë lojtarin në kampionatin belg. Abazaj do të luajë në klubin më të madh në Belgjikë, që ndoshta sot nuk ka shkëlqimin e dikurshëm, por mbetet vetë historia e futbollit belg. Ky me siguri nuk është fundi i tij, por është fillimi, ashtu sikurse ishte edhe Elbasani disa vite më parë, trampolin nga kategoria e parë, që këtë vit e bëri lojtarin më të mirë të kampionatit shqiptar. Një dedikim modest për Abazajn. Nga proces sportiv, ta marrësh këtë me vete, ta edhesh një tup, që kur t'isha t'je zëri gjumi natën Belgjikë, kujtosh halën nga këtë dalë. Cilën e të golet ka bërë më shumë përshtypje, ose t'ka lëmbrese? Në të gjithë golin e Partizani ka qenë golin më i bukur që kam bërë ndonjëherë. Goli i Partizanit? Golin e Partizanit 5-0, fitore në Gjirokastër. Po, thonë që nuk godet shumë me kokë, ato golet me enci pak më të shpeshta, si është kërë? Nuk është shpika ime fort koka, sepse jam përplasje vjetë kokë më kokë me të lushme sa me më nëndorë, dhe e ka marrë qikë me frikë kur kërcej, që jesë kërcej më. Redi Jupi, kampenatit stili me gjithë halet Prodhoka dhe Abazaj. Në fakt është paradoksale, në një vit në cilin nuk është se ka qenë shumë ndryshë nga kampenatit tjere, por ka pasur problematika dhe ajo që kemi theksuar dhe herë tjetër këtu është që për fatë mirë, dhe kjo është gjë më e mirë që mund të ndodhë një kampenati, që janë evidentuar disa lojtarë dhe mbase Abazaj ka qenë një nga këta, po themi, sepse është dhe Guri brenda, po themi, është dhe Uzuni, po është dhe Bregu, po janë disa lojtarë, po mbase Abazaj ka rënë pak më tepër në sy dhe për karakteristikat që ka dhe për cilësitë që ka. Në mua vjen mirë shumë, domethënë që edhe në këtë kampionat tonë që ka një mungesë theksuar strategjie dhe dëshire për të promovuar dhe për të përfituar, sepse përfitimet më dha nga këto vinë. Do të thënë, në sporadikisht këtë vit është bërë një diçka shumë pozitive për kampionatin. Imagjino pak, do të thënë, nëse neve këtë vit, sepse çdo biznes në Shqipëri pa eksport, do të thënë, e kemi pak, eksporti është gjë që mund ta mbajnë këtu punë. Dhe nëse neve jemi të aftë të eksportojmë lojtarë, do të thënë, shkojnë te ekipet më dha, te Anderlecht, po themi, Guri shkon në ekip mirë, me sa kam dëgjuar. Mbas edhe në një lojtar tjetër shkojnë në ekipe të cilat janë në liga prestigjioze në Europë, duke rregulluar dhe duke punuar shumë këtu brenda, sepse neve kemi nevojë të përmirësojmë imazhin e këtyre lojtarëve. Kam thënë edhe herë tjetër që Europa nuk është më tashmë e mbushur me shumë lojtarë. Europianët gjithmonë më pak po luajnë futboll. Pra gjithmonë më shumë po mesatarizojnë lojtarë. Pra nuk ka lojtarë shumë të mirë në qarkullim, ëh. Nuk po them që neve nxjerrim lojtarë që janë kandidat për top në ardhmë, por lojtarë të mirë që të luajnë në ligat prestigjioze në Europë neve kemi për nxjerr. Dhe në këtë moment neve duhet të kthejmë syt nga, sepse këta vërtet ai shkon individualisht atje. Abazaj, problemi është që liga jonë duhet t'japi më shumë vlerë këtij lojtari. Pra ne duhet punojmë që javët e kampionatit ton mos ketë ndeshje në të cilat pothuajse nuk luhet, po themi, ëh, të rritet pak standardi i kampionatit në mënyrë që ai mos shkojë me atë vlerë që shkoi,
po shkoj me një vlerë shumë të madhe dhe për klubin, po edhe vlerë më të madhe individuale dhe për lojtarët, sepse që pasoj është dhe vlerë fundit janë cilësi me cilësi që kanë këta djemi meritojnë të marrin më shumë. Megjithatë, është hap shumë pozitiv që ai po shkon atje dhe mbase tregon veten dhe bën edhe më tepër përpara. Na kemi edhe ca modele për Rinin more tani që thonë. Po patjetër, dëgjoj. Lojtarët olore ikua baza ke Anderletit. Dëgjoj, Rinia. Kjo konkurrenca është e bukur. Përveçse janë të prirur të shkojnë drejt ekipeve, janë tifozë me ekipin, janë dhe me lojtarët dhe me individët. Patjetër. Cilemati. A japi edhe njëra të golin në baza që niset nga mbrojtja? Atë me Partizanit. Do t'i thoja baza që nëse atë arrin ta realizojnë në Belgjikë. Ai është baza e shohim tani. Po sinematik. Sepse po shkon një kampionat shumë të fortë. Siç më tha dha Bazaj, ka shumë cilësi fizike. Në Belgjikë ka ndryshuar edhe stili i futbollit. Megjithatë do të thoja domethënë isha që se lajmi i parë është shumë lajmi i mirë domethënë që Bazaj shkon te Anderleti. Pastaj lajmi i dytë është i vështirë domethënë fitoi duelin atje, tjetër rëndësishëm dhe të spikasi edhe në Belgjikë. Se ne kemi parë shumë talente që kanë ikë vitet e fundit dhe u mbasim lidhjen dhe ne jemi shumë hipokrit. Vetëm krijojmë lidhje me futbollistët tanë vetëm kur dalin skenë, ose kur bëjnë gol, ose kur hajnë gola, kur psojnë gola. Megjithatë, unë do të thoja që ky kampionat nga gjërat më të bukura ka pasur Bazën. Redi përmendi katër individ, po Baza ka qenë pjesë e bukur e kampionatit. Dhe në anën teknike, gjëja veçantë e tij është se këtë ky aksion ai që kupton është që na ecën me top në driblimet që bën ndaj kundërshtarit me shpejtë dyja këmbët dhe nuk kuptohet në momentin final me cila këmbë godet. Abazaj mund të na sqarojë domosdoshmë për golat që ka bërë, si e ka ndarjen me të djathtën dhe me të majtën. Por me aq pak futboll se kuptoj unë, këto lloj lojtarësh janë të kërkuar edhe në Spanjë, një lojtar me sfishor që kalon kundërshtarin me një lloj lehtësie si kjo Abazaj, janë super të vështirë për të gjetur sot në trek. Abazaj, mos u merr me Eminin se do të marrin qafë. Ja. Ça thot Emin, çfarë do të bëni? Marrë qafë kur e kisha në dorë. Jo, Emin s'më marrën qafë. Si ka qenë ai Serbi? Shpejt i vjen libër atë. Emini nuk merr qafë individ, merr skuadra. Si ka qenë ai? Si ka qenë? Mbase shkoj edhe unë në Belgjikë kështu ta takoj ndër futurin. Po më në ditë lindje organizon një festë ai, ti na ftove neve dhe bëjmë festë shqiptare. Ne jemi kështu me njëri tjetrin më mirë. Se dy më ishte full, ishte një super atmosferë, por nuk arritëm rivalitet. Po, nuk arritëm me një rezultat pozitiv, por arsyesisht që zhvilluam një lojë shumë mirë, po. Tifozët si ishin tifozët, si do duken? Super, çdo gjë është super. Me trajnerin do ta takoj me trajnerin? Po, shera dy që takoj me trajnerin personalisht, ndenja edhe në zyrë. Çat kërkoi një gjë të veçantë trajneri, kanë një kërkesë veçantë gjatë kësaj kohe që ti nuk jo, ke numrin e tij? Do më jep të një program mbaz këtyre ndeshje kanë ngel, edhe mbaz ditëve që të kisha pushim, por programi nuk e mora sepse kam dhe, i thashë kam edhe tre ndeshje, kam edhe pak ngarkesë. Kështu që mbas fjerë ditë do më qaj dhe programin. Tani, kur i kënë ti tani në që njësesh, të më dhe në baron kampionatit dhe njavë tuk e ne, jo, qarë do pas taj? 6.000 qeshori i. Do bësh dhe pushime, pas taj në gjemë, shkonë në grumbullim direkt atje. Po. Manush, të kujtojt a historia i Njestës dhe Ksavit me Mesin. Që? Kur ata kim Mesin me një femër që i tha, që pse vjen me këta dy, tha, s'kam ku shkoj pa këta dy, tha, është Ksavi dhe Njesta. Ja tregohet Madrid, edhe ky s'ka ku shkon pa bregun. Ore, ke thënë që ka bregu, ke korça e mori kë, po atje doj çik. Me ata me gjysmë çmimi. Do të bëjmë diçka edhe për bregun. Do bëjmë diçka edhe mjaft i mirë dhe do shohim. Ti e fejuar beqar kështu gjërash? Tu kupton. E çave Facebookun. Tani më thon që gjithë gocat kërkojnë adresat e tua private personale gjëra si këto. Jemini e menaxhon. Po. Lidhuni me Jeminin sa ju thotë. Te fush, ha? Se ka menaxher tjetër ky. Jo. Në aspektin e femrave, ka menaxher tjetër. Fashionisti jo. Jenita. Mos na fut në këtë. Ke parë ndonjëherë futbollist me sy miqësor më shumë se ç'duhet? Ka shkuar ndonjëherë mendja që të kesh një mik futbollist? E kam pas, një mik futbollist. Ah, shumë mirë. Si se kemë? Nuk e kam më sepse kështu deshi fati ndoshta. Ai kum Belgjik. Okay. Edhe s'kam më. Ti e ndërkohë dhe kështu? Jam dhe instruktore palestre. Instruktore palestre, apo jo? Po, instruktore. Qarë ushtrimesh do të bëj unë që ti jem më në formë tu? Barku në futa e qikë, mos qikë. Do të sugjeroja vrapin. Vrap? Sepse të ndimon edhe fizikisht, po edhe mendërisht. Po gëzimi, qaj me sugjeron? Sugjeroj. Po flisje që parë dhe më thaj që praktikoj vrapin, kështu që mendoj se është në regull. Ska nevoj. Pak të ndona asistorshtin edhe që ti jemi. Normalisht. Po një këngëtare që ta ketë zërin e mirë, që ushtrimesh fizike duhet të bëj? Hajde. Do i sugjeroja jogën,
sepse përshtatet më shumë për një këngëtare se sa ushtrimet fizike të vështira. Gjatë jogës nuk hahet kështu ëmbëlsira si, jo. Jo, biles mund të ndihmoj që mund të ndihmoj që ta reduktosh ushqimin. Të evitosh ushqimin. Po. Ne redukton edhe vetëm se ja dalim, nuk e di. Okej. Cilëmati e di nga kam, domethënë këtë javë të sillet fala nga një një vend botës që mund të shohim procesin sportiv. Se ti nuk e di, apo e di? Unë nuk e gjej dot domethënë se deri ku shkon procesi sportiv, po e di që ke qenë në Jordani. Ah, të lum. Edhe ti di që procesi sportiv në Aman. Në Aman, e shikonin procesin sportiv? Procesi sportiv? Një miku im pasoi te kova atje. Jo, po thot një shok që kur shoh procesin sportiv në fund fare them Aman Aman. Okej. Futemi ke bloku i ndeshjeve sepse ka dhe hale, pak të gjëra, por së të qofë ka që një ave mirë, ndeshjet vërteta dhe kur kanë ndeshjet vërteta, ka dhe tifos. Ta ndjekim blokun e ndeshjet të tjera. Me shumë mundësi viti 100 vjetori do të gjej skuadrën më të vjetër shqiptare, Vllaznin, në kategorinë e parë. Kombinimi i rezultateve të kësaj jave nuk i jep shkodranve shumë shpresa për të shpëtuar në dy javët e mbetura. Pas i humbën shansin të fitoni në përballjen direkte me Kamzën në mesjavë, këtë javë skuadra e Gjokës u mund 2-0 nga Partizani në kryeqytet. Kjo bën që ata të shkëputen 5 pikë nga Teuta dhe Kamza, dhe vetmja mundësi që të rinë në superiore është që t'i fitojnë të dyja ndeshjet dhe një nga skuadrat më lartë të mos marrë pikë fare në dy javët e mbetura. Vllaznia do të luajë me Kuksin dhe Skënderbeun, Kamza me Laçin dhe Partizanin, ndërsa Teuta me Lushnjën dhe Laçin. Nëse do dilin me pikë të barabarta, përsëri skuadrat nuk ja dalin dot. Në sajtë ndeshjeve direkte më të dopta. Shto këtu dhe formën e mirë që bokalon Teuta, e cila në tre javët e fundit ka mundur Partizanin, Kuksin dhe Skënderbeun duke marrë 9 pikë të plota, ekuacioni bëhet gati i pamundur dhe me shumë të panjohura. Nuk është era e parë që skuadrat e mëdha zbresin në këto 10 vitet e fundit. Dinamo, Tirana, Partizani, Elbasani, Besa, këto vite kanë provuar kategoritë inferiore. Aq më tepër Vllaznia ka disa vite që noton në këto ujra, dhe ndoshta një vit poshtë mund ta zgjojë nga kjo situatë. Ndoshta si që pëndodhe me Tiranën. Kampionati ka ende pas zgjidhur dhe dilemën e Europës. Për momentin, vetëm Kuksi ndihet i sigurt. Për të tjerat është kampionati, kupa, por dhe gjykata e arbitrazhit sportiv që do të tregoj nëse mund të marrin pjesë në Europë. Pa lënë më njarë dhe licensimet. Nëse skuadrat nuk plotësojnë si duhet kushtet financiare, mund të hasin pengesë për të luetur në kupat e Europës. Luftëtari ka një mundësi të mirë për të ruajtur vendin e tretë, në saj dhe të avantazhit të 3 pikëve me ndjekësit, dhe një ndeshje me Lushnjën dhe Skënderbeun, ekipe me objektiva të mbaruar në këtë kampionat. Do të ishte një sukses i madh nëse Gjirokastrioti do të vendosen pas dy ekipe më të forta, duke lënë pas Flamurtarin dhe Partizanin, ekipe që kanë shpenzuar shumë, por kanë vuajtur në renditje. Në lojë është vendi i katërt, por për këtë duhet presim fundin. Në lojë janë dhe shumë dyer që do të çojnë në Europë, por ndryshe nga gara, këto nuk i kemi në dorë ne. Ishte kronika, nisim me Nurin mikun ton, cili vjen nga Shkodra. Çfarë mungon kësaj Vllaznie? I referohemi asaj të fushës lojës, sepse herë kur e kemi parë Vllaznin këtë kampionat, prodhon edhe futboll të bukur drejtë të haj. Po pse s'ka të vazhdimsinë apo ku di si e shpjegoj? Ku di unë, ndeshjet e Vllaznis në këtë kampionat më duket vetëm ndeshja me Teutën ka qenë impenjative, nuk ka një shpirt garet. Nuk ka impenjim të futbolistëve me 3 km vrapime në 90 minuta. Ka një lodhje fizike, po dhe psikologjike, mungesë dëshirët. Kjo më bënë me dyshu që faktorët jashtë fushës, kanë në kim të jashtëzakonshëm të kë Vllaznia. Në që se marrni mend, me qenë se unë jam, si thash ju, i ftuar, vetëm kur ka një farë problemit, isha vjetë në shkurt këtu, që problemi ishte mungesa tifozave. Në stadion, edhe natyrisht tifozat nuk vinë kur shohin se çdo gjë vendoset diku tjetër. Dhe mendoj që Vllaznia ka probleme të jashtëzakonshme të strukturës dhe diskutimin herën tjetër kam bënë që Vllaznia dhe Tirana, pamërsisht se ishin disa 12 ndeshje deri në fund, Vllaznia dhe Tirana janë të vetmi ekipe që në këtë 10 që janë me aksione publike. Dhe vetëm këto dy do të jenë ato kurbanet e kampionatit e cilat do rrezikojnë në fund. Dhe kështu ndodhi. Në ndeshjen e fundit, në barazim, doli Tirana, ndajti
Vllaznia. Ke Tirana duket sikur Zotja Lili ka përqindje kryesore, e ka një zot. Pavarësisht, pavarësisht. Akoma ka aksione publike. Pavarësisht. Domethënë, imagjinoni një ambient kaq agresiv të bizneseve, ku është një personazh, si thosh, publik aty brenda, me aksione 100% publike dhe ku vjen puna për të mbyllur llogarit, aty i mungojnë avokaturës. Avokatura në variantin shqiptar, se jo avokatura normalisht, sepse edhe aksionet publike të mirë financuar nga bashkia. Unë të thëmë se bashkia financion 1.200.000.000 për një vit, Vllazni, dhe kjo është një shumë jashtëzakonisht e madhe, të krahasohet me ekipe tjera, mund të jetë një ose dy ekipe të cilat janë privat, dhe unë nuk du të vendos gishtin të kasnjë, por unë në krahasim me dy bilancin, bilancin publik dhe bilancin privat, unë beset e kë bilancin publik, për vëndecin e ti. Që që themë që është e mirë financuar, dhe natyrisht ka nevojë, siç thash, të sistemi dhe ka nevojë që të riformatohet. Unë diskutimi jam vazhdimisht në Këshillin Bashkiak, kam qenë, si thush, kundër logjikës së bashkisë për ta marrë kështu siç është. Është improduktiv, bile mirë uni, kam bërë një status që për dalë vendet e fundit nuk është nevojë të shpenzojmë kaq shumë. Kjo është tjetër gjë, pastaj se për dalë vendet e fundit mund të shkosh edhe pa para fare, ke ekipe, sepse edhe sot në një intervistë ish trajneri i Vllaznisë Ranierit, u tha që kur kam bërë një analizë të ekipeve të superiores, kam pasur shumica lojtarëve vi nga Shkodra. Që do të thotë, edhe vetë akademia me një shumë modeste mund ta maten këto nivele, e 9-ta, e 8-ta, e 9-ta, e 10-ta. Luftohet për jetesë. Për luftohet për jetesë, kështu që nuk ka kuptim edhe nga ana financiare. Atje duhet më shumë komplet. Nëse je në ambient acid, ti duhet të jesh acid. Nëse dëgjoj jam biznesi, ti duhet ta privatizosh. Çfarë shpenzimesh ka Vllaznia? Vllaznia aktualisht ka një bilanc të tillë, ka rreth 1 miliard borxhe dhe 1 miliard e 200 milion shpenzime operative për një vit. Pra, bilanci i 2017-të i Vllaznisë është 2 miliard 100 milion, 2 miliard 50 sa milion, 60 milion. Pra, ku 1.2 është pjesë e saj dhe shpenzime operative, pra, korrente, paga etj. Dhe një borxh i mbartur nga 2017 dhe vite përpara, rreth 800 sa milion, dhe 75.000 dollar një gjyq i humbur dhe ca detyrime në zyrën e tatimeve dhe për 3-4 muaj që kaluan nga bilanci i fundit vitit të kaluar, kemi rreth mbi 1 miliard borxhe. Aty do ketë një lloj pabërgjeshmërie, ke nuk e di më, ke stan, ke lojtare, deri ke lojtare, se asgjë s'i ka munguar. Shikoj, diletantizmi, rroga, shof rroga me nivel të lartë. Pikërisht, pra ne them që pra, rrogat janë të nivellit lartë, të paktën në kontratë, se një pjesë e rrogave nuk ekzekutohen, si mas informacione që janë jo të vërteta, sepse nuk jemi polici në kështëtarë vendorë. Haqë sa përmëndë... Por, me këto shifra nuk ka kuptim e pozitë. Qartë. Haqë sa përmëndë Fatlumit, duhet kishtë dalë Vllaznia 10 pikë para Skënderbeut. Ato shifra. Se? Dhe për të them një gjë, 2 miliard është 1.2 miliard shpenzime dhe borxhe të akumuluara. Por nga si janë kriju borxhat, pse janë shpenzu prap 1 miliard? Tani do të tregoj një histori të bukur, Marushi, them një miku tim Shkodran, i them, si është lidhja juaj me bicikletën, them, ju doni më shumë bicikletën se makinën, në Tiranë duan më shumë makinën se bicikletën. Tha, me futi makinën në shtëpi, tha, është hajduti më i madh, tha. Tashi, njerëzit po marrin vesh që hajduti më i madh që ka futbolli. Ta xhosh 2 miliard, 1 miliard për borxhe, 1 miliard 200 milion për sezonin, dhe të biesh, të turprosh qytetin, që ka 100 vjet në futbol, kam përshtypjen që kjo është kosta më e madhe, nuk ka ndodhur ndonjëherë në historinë e futbollit. Unë them që 100 ndeshjen, 100 barazimin brenda, se kanë shumë të kollajshme me pa se ku shkojnë to lek, sa i lek nuk reflekton në fushë. Lekët diçka ka ndodhur, më nuk jam marrë vetëm futbollistët. Leku kam përshtypjen që duhet kërkohet aty brenda, nuk është vetëm lek futbollistësh ai. Nuk e di çka ka ndodhur kjo Vllaznia, por lekët nuk janë vetëm fushë. Në emër të Vllaznisë do të jenë bërë shumë shkelje financiare. Shumat janë substancioze. Shumat janë të mëdha dhe thelbi i saj është që me këtë shumë e rënë kategoria është një çik. Nuk po hyj tani këtë pjesë se ajo duket hapta si aty një farë abuzimi është, po hajde gjeje tani se si që çfarë rrjedhje ka domethënë ato, sepse ajo që demonstrohet në fushë është komplet gjë tjetër. Ne kemi thënë gjithmonë që Vllaznia nuk ka ekip për të rënë kategoria me lojtarët që ka, po themi me domethënë me historikun që kanë pas personal të gjithë secilit. Është një ekip që shumë mirë do ishte në mes të klasifikimit, por mbas edhe diçka më tepër. Megjithatë, ajo që ka bërë Vllaznia në fushë është vërtet për të ardhur keq. Dhe që ka rënë nga kategoria
Me Ramburgo më bëu po themi. Jo, bie nga Hungaria. Por ama, por ama jo. Mënyra se si po bie Vllaznia është më e shëmtuara e mundshme. Sepse po bie pa dhënë maksimumin e saj. Po pra, duke sikur po ja lecson në rënien vetë Vllaznia. Është një gjë që ti mund të biesh nga Hungaria, ke dhënë maksimumin po themi. Je i pastër, po themi teknikisht, sportivisht, edhe publiku të mirëkupton, më thonë që ora këta dhanë gjithçka, kishin arbitrin kundra, kishin sistemin kundra, kundra dhe çfarë të tjerë, por nuk ka qenë ky rasti. Rasti i Vllaznisë është që lojtarët, po themi, emrat e lojtarëve kanë qenë deri diku, po themi, të pranueshëm për Superligën dhe për pozicione komode, por ajo që ka prodhuar Vllaznia në fush, ka qenë shumë pak. Madje ka qenë edhe më pak se dinjitoze se Lushnja, që është ekipi i fundit që ra, pra sepse Lushnja është më rahat me veten, edhe për historikun që ka dhe ulje ngritje që ka pasur, po dhe atë që ka dhënë në fush. Sepse ka dhënë diçka më tepër në raport me vlera teknike që ka dhe rezultatet që ka arritur. Vllaznia në këto 3 javë të fundit, do të thonë lojtarët, ekipi nuk ka dhënë asgjë, dhe ndeshja Partizanit tani nuk ka ndodhur kësaj radhe se po pyesja Redin Manush. Ata dukeshin që ishin dorëzuar dhe prisin dhuratë nga lart, më bu. Po pra, është luan futë kjo kultura e dhuratës futboll. Nuk kërkonin ata domethënë ta përcaktonin vet fatin e ndeshjes, ata prisin bujarinë nga Partizani. Nurja? Ajo që thoni ju që nuk është normale për dal nga kategoria, por bajnë fjalë për sponsor, për ekipe të cilat kanë një sponsor privat që bën bilancin. Shet lojtarët e mirë, akumulon financa dhe pranon vet që ekipi të zbres, losin me shumë modeste. Në një rast tjetër, ju sapo thatë vet. Lojtarët janë te nivelet mesatare sipër, shumica, të cilët edhe vetë trajneri ka marrë me vete kur ka ardhur, pra është lënë dorë lirë. Financimet nuk kanë munguar dhe janë në nivelet e tilla, përveç financimeve korrente janë akumuluar dhe borxhet, çu thotë, janë bërë disa shpenzime, disa faturat që nuk janë paguar, dhe tash të bihet, imagjinoj çano do të ndodhin rënja e aksioneve të ekipit, një kohë që borxhet është aty. Dhe po flasim për një SHA publike, të cilat ato borxhe nuk fshihen, janë aty. Po patjetër, patjetër. Jemini, doja të ndaj edhe ty një gjë, pak një eksperiencë personale që kam pasur një tryezë ku kemi qenë ulur dikur me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Është rrëfyer në mënyrë shumë inteligjente. Nëse ka një skuadër në Shqipëri me cilën unë jam pak tifoz, dhe thoshte me shumë sinqeritet, është Vllaznia. Domethënë edhe në këto kushte nuk ndihmohet dot Vllaznia. Si mendon? Kush ka thënë kështu më parë? Po Duka. Si tha që ka? Qofse ka një skuadër që do pëlqen në Shqipëri. Po mos e ke një futbollist shqiptar Manushin. Qofse e kam sinqerisht, kam sinqerisht. Qofse ke tryezë darkë më shefa tan. Kanë dashuri për një ekip dhe shprehin dhe se ajo është ajo apo ai. Ishte lidhje futbolli. Se kjo ka qenë fjalë e kundër. Në fakt me Vllaznin duhet të jenë të gjithë. Është ajo që tha edhe Redi që Vllaznia nuk është ankuar as për arbitrimin asnjëherë. Në gjithë kampionatin 34 javë është ankuar vetëm një herë. Si vjet mbaj mend në Kukës, Kukës i Vllaznia për një penallti, që si është dhënë. Dhe arbitrat po e them në thonjza, janë me Vllaznin, domethënë asnjëri s'do që të bjerë Vllaznia. Është i vetëm ekip që s'është shankuar kur për arbitrimin. Nuk ka rënë se si dihet e mundolli dhe gjë që ka dy javë. Jo vetëm si vjet, ë. Ne kemi arbitruar, ne kam arbitruar Vllaznin shumë vjet. Vllaznia të imponon respekt. Domthon në stadium nuk ka kur probleme në stadiumin, aq më tepër tani me stadiumin që ka stadiumin më të mirë në Shqipëri. Po kështu. Okej. Kur dëgjojnë arbitrat këto shifra që thotë Fatlumi që ka harxuar Vllaznia 1.200.000.000. Thonë sa budallin pas kanë qenë, thotë si s'kam vënë diçka për arbitrat. Po nuk e shpëtonin dot arbitrat, asa shu, Vllazni. Shumë më të mdha, ka pas vënë për gjithë. Deri sa, shiko, gzim, deri sa Vllaznia se shankur asinir për arbitrat, do të thotë që si bënd të dërman asa pjesë që thua ti. E di pse nuk kanë kohë Vllaznia për arbitrat, se Vllaznia më mirë se kushdo, li që ka shpikur vetë atë loj, po e di shumë mirë që futbolli jo nuk është punë arbitrash. E di që kanë pronar arbitrat. Jonida. Po këtë Vllaznia kot që të argjoj kohë me arbitrat. Se ti të rikej e nisi me këtë çfarë për fare do thoshin pastaj harxuan arbitrat, madje më fal, madje mirë që më solle këtu bisedën sepse nga një anë ndiem edhe i lehtësuar dhe unë vetë të paktën Vllaznia nuk e gjen alibin te arbitrat, siç mund ta gjente një ekip tjetër që do thoshte arbitrat, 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 të paktën Vllaznia këtë nuk e thot për arbitrat. Ti do të thuash që të paktën në kohën ku arbitrojë nuk ra Vllaznia. Po, shqyr, kur isha unë se nuk kujtohet. Por atë Tirana, kështu që kur të bëhet analiza me mendje të ftohtë për Vllaznin, do shikohet domethënë që ka shumë arsye. Nuk është janë vetëm arsye shkodrane. Janë arsye që dalin jashtë kufive të qytetit. Mund kujtohet që Vllaznin e përzinin nga qyteti kur mbillin bar. Me urdhë të federatës mbillej bar fusha, shpejt merrte valixhet Vllaznia dhe shkonte lutë ke fusha tjetër prishte kalendarin. Edhe ku si bëhet kjo pa dijenin e federatës? Qartë, qartë. Vllaznia nuk shtroi, sepse thoshte që në fund fare po krijoi borxhe ke zotat. Edhe në fund fare e pas se sa mirë njohje ka futbolli jon. Jonida. Po. Për Vllaznin çfarë është thojë gjë tjetër? Se ka pas tifozë kaq sentimentale dhe bëlqeve për një skuadër e cila është vështirësi.
Po. Si të pozë Partizani qeje? Po. E nisa me Vllaznin sepse jam vërtet një sportdashse dhe më erdhi shumë keq për pjesën e Vllaznisë të bjengën në kategoritë të parë. Vetëm për faktin se 70% e futbollistëve të Vllaznisë janë vetëm shkodranë. Edhe si mund të mos luftojnë për ekipin e tyre të zemrës, për ekipin e tyre të lindjes, për të fitu të paktën vendin e 4 ose të 5 minimalja, sepse janë, do me thënë, janë të gjithë. Nga një origjinë? Nga Saranda. Nga Saranda e? Nga Saranda, po. Po, ke një këshu, shive të lezeqme. Po. Shima, e shef tani se si kemi jetën e? Kemi gjithë kohë që plasim për basketbol, s'kemi kohë për futbol. Nga shu, është e vërtet, jo. Po shifësha rënditje në Vllaznia në vend të parafundit dhe 1 miliard dhe 200 milion shpenzime për një sezon. Po mirë, mos e kapni atë shifër, në arrojni, se më duket se... Jo, tjeni të bindur edhe juve edhe publiku që... Jo, ashtë bilanci i registruar, i depozituar. Jo, në duke dalë të kjo imja, që tjeni të bindur juve edhe publiku, dhe më thënë që në që se kjo shumë do ishë vestohesht në një ekip basketbol në Shqipëri, në masë do kështë sjellë më shumë rezultat se Skënderbeu. Korab Lozani, kur të gjohë këto shifre, se i Gjori i punoj gjithë ditën me shifre të vogla për të mbajtë basketbolën si që përmë. Unë kam artu si përfajsu si Tiranën, si ekipin kampion, edhe nuk e di se qarë buhet në federatë. Atë kjasi, i vëzë si sinemati si vetë e kam përmë. Marcela, tëftoj në panel. Jo në panel, të në krye. Aty. Tuk, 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 tuk. Po më mbanë mua jo karikja, po një sekundë se kemi edhe... Ti më surë, vetëm bështetu këtu bashkë me mua. Dashur miqë, Eugenti nuk e rëdi do të po tha. Në vëndi tim do vi Marcela, dhe ajo do bëj një refren që do e bëj mishin kokër ati gzim sinematit, se a ishtë më... Ma mirë se Eugenti shpeva, se bëjmë do. Po si do qoftë, a i ka besim këtë. Marcela, po e kape që parë, du më thëmë, a i sot u shpal fitus, sepse golet e bazet ishin me muzikën e genit. Po e vurare edhe unë, që shumë e bukur si zidhe nga anë e regjisë. Qëfar mund të thëmë, Dani? Eugen Bushpepa ka bërë performancën e ti. Po ma përqenë shumë edhe fjarët, Manush, ishin shumë të bukra. Një pritje gjate, ëmbële zjartë, ca hapa trokasin si zemër këtë natë, unë ndjek ritmin e saj. Si për magji, hëna shikimet përpin, më sjell vegimin tënë. Loti pa tharë, dritëshoje këtë natë, e këtjera, e tjera. Publicitet të njëri për një minutë. Këtë një për gozë në bërë, qajnik shumë më bërë, qajnik shumë. Këtë një për doke për bubur qajnik. Ja, për zotin po. Ti kërojë, për kjo është një shumë.